një trafikanti shqiptar-amerikan në New York, i cili përveç dënimit 25 vjet, ju shtua edhe kërcënimi që i bëri prokurorit. Pasi e kërcënoi dhe në sallë, dënimi ju bë i përjetshëm dhe ju shtuan 100 vite, mos merret arkivoli nga familjarët vetëm për kërcënimin që i bëri në sallë prokurorit. Okay. Ne duhet kemi shumë kujdes për mënyrën se si komunikohet dhe shantazhohet përfaqësuesi i drejtësisë. Shantazhoj gjyqtarin, shantazhoj prokurorin, kërcën nokuret këtë kreun e spakut. Dëgjoj, unë nuk jam që të pajtohen nëse ata përdoren politikisht. Po qëndrimi politik është gjë tjetër. Okay. Dhe shantazhi dhe kërcënimi është gjë tjetër. Nuk po pyes a rrezikon të të them të fundit. Të ndëshkohet edhe për këtë, saqë se është një çështje krejt tjetër. Gërdja, mbrojtja politike i ka hequr mundësinë Ilir Metës që sot të lirojë nga burgu dhe të shkonte në arrest shtëpie. E di pse? Sepse sot nuk ka asnjë gjyqtar që të guxojë të ia ndryshojë masën e sigurimit Ilir Metës pasi ka kërcënuar gjithë kolegët e tij. Pra, okay. Do ekzistonte gjithë mundësia që në bazë të një komunikimi, bashkëpunimi dhe sjellje dinjitoze, Ilir Meta sot nga burgu të shkonte në arrest shtëpiak. Siç është Fali Berisha, siç është Krishik. Monika Kryemadhi, unë mendoj që gjithë kjo sjellje i ka hequr mundësinë jo vetëm sot, po edhe në apel dhe në gjykatë lartë, kolegët e Altin Dumanit, kolegët e gjyqtarit që apo Berisha në dijenin time nuk e ka fituar nga sjellja e mirë, e ka fituar nga mosha. Unë nuk shoh shumë. Par, dëgjoj Berishës një herë u sol keq dhe ja rënduan nga për paraqitje e quan në shtëpi. Por jo desha të masa që i është lënë Berishës, që është lënë në arrest shtëpie. Të doja të thënë për shkak të pozicionit që ka pasur etj etj. Por në mënyrën se si ka reaguar, duke e pompuar që politikisht reago kështu se vet Meta e di që Altin Dumani nuk përdoret nga Edi Rama. Edi Rama bëri luftë me ambasadorën amerikane që mos vi Altin Dumani, kjo dihet publikisht në gjithë çarqet e drejtësisë. Edi Rama ishte kundër kësaj kandidature. Okej, okay, një qëndrim tonë. Zyrtar. Qëndrim. Unë mendoj që drejtësia, strukturat e prokurorisë dhe gjykatës nuk veprojnë me emocione dhe nuk duhet të veprojnë me emocione. Në qoftë se zoti Meta është duke konsumuar një vepër tjetër penale, siç është ajo e kërcënimit, e shantazhit e tjera, ata kanë gjithë drejtën e botës ta shtojnë këtë vepër penale. Po unë besoj që ai është i kujdesshëm në fjalor për të mos mbritur në këtë rrethan rënduese të vetes së tij. Dhe në qoftë se ai nuk e konsumon këtë vepër penale, siç është kërcënimi ose shantazhi ose diçka tjetër, pastaj këto janë vlerësime emocionale dhe unë besoj fort që spaku, përfaqësuesit e spakut dhe përfaqësuesit e gjykatës posaçme nuk veprojnë me këto emocione për të rënduar pozitën e tij ose për të mos e ndryshuar pra, masën e sigurisë. Ose është vepër penale kërcënimi ose nuk është. Ose nga ana tjetër, siç është e normalshme, kur është ky opinion publik që mund për sa i përket mënyrës së arrestimit, ti e konsideron që ata nuk preken fare dhe vazhdojnë vjojnë të dytën, të tretën, të katërtën, nuk duhet, nuk duhet të preken nga. Por në fakt si ndodh? Preken apo jo? Unë mendoj që edhe ata janë njerëz. Pikrisht pra. Po, por ata duhet i fshehin emocionet e tyre, duhet i fshehin se të fshehësh fjalë gabuar, po duhet i eliminojnë, duhet i amortizojnë emocionet e tyre, ti kontrollojnë emocionet e tyre. Që të mos vënë në shkelje të procedurës, sepse këtu jemi në ju e dini shumë mirë që kemi një kod penal, po kemi edhe një kod procedure penale. Çfarë është kërcënim për shembull? Me forcave. Kudo ose do të vras, do të pres, do të ndërsa fyrja, me sa di un, është hequr, por e para është hequr si nen penal. Okay, ndërsa është fyrja. Është fyrja dhe shpifja është. Po është penal se ka mund gjyq. Mos më thuaj mua tani. Jo me burg. Fyrja dhe shpifja. Jo me burg, faleminderit. Po po. Jo. Se është një politikan që pretendon se është fyer diku jashtë kufive, po është penale fyer. Po mfal, është penale, po jo me burg. Po. Le të merremi pak me anën emocionale që deri tani nuk kam parë koleg që ta ke kapur. Unë besoj që është strategji e Metës për të luajtur me idenë që shëndeti tim mendor është tronditur. Kjo është një strategji që na vjen disa vite më përpara arrestimit të tij, ju e mbani mend
ngjitjet nëpër male të larta, zhytjet nëpër ujëra të kaltra, varjet nëpër hekura paralele, tregimi me mace, me qen. Pra, të njëjtin tronditje të shëndetit mendor Meta e ka treguar dhe dje dhe sot. Dje në qendrën e pritjes së bllokut sigurisë. Ne kemi informacion që Zoti Meta ka qenë gjithkohës i agjituar, gjithmonë bërtiste që jam Vasil Laçi. Vasil Laçi, pra ata që nuk e dinë, është atentatori i Viktor Emanuelit në rrugën e Durrësit, ku i bëhet një atentat dhe dështon. Nga ana tjetër ka kërkuar vegla force, po që në momentin nuk është se mund t'ja japin, duhet të vejë në institucion nevojtë të dënimit që etiket, dhe gjithkohës ka bërë pompa dhe ka qenë në një aktivitet të shtuar fizik. Kjo përsa i përket anës së djeshme. Sot në seancën gjyqësore ishte drejtuar Altin Dumani duke i thënë dum dum qen. Pra e ka kërcënuar dhe e ka shar. Nga ajo që kemi si informacion, në këto orë Meta ndodhet në godinën A të paraburgimit të 313-s, në një sektor të një dhome që quhet dhome mbikëqyrjes, ku nesër pritet që të marrë qelin. Nga punojësit e këtij institucioni është printuar dhe është dhënë lista me të burgosurit e tjerë të njëjtit sektor, ku pritet që Meta të marrë qelin, dhe pritet që Meta të identifikojë në atë listë nëse ka ose jo ndonjë person me konflikt, në mënyrë që t'i sigurohet dhe siguria fizike, dhe nesër do të kalojë në një qeli teke. Edhe sot, sipas informacioneve që kemi, Meta shfaqet i agjituar dhe tregon shenja të një mospranimi akoma të realitetit ku ai është arrestuar dhe mbahet në këto institucione. Tani unë mendoj që Meta e ka strategji këtë. Pra nuk është thjesht i tronditur, unë mendoj që Meta do të luajë një nga kartat e tij të mbrojtjes, ku mendoj unë, pra është mendimi im, që mund të luajë me anë të avokatëve të tij dhe me një mbrojtje të një shëndeti të rënduar mendor, dhe mundet që avokatët e tij përgjatë gjykimit të kërkojnë edhe një ekspertizë të gjendjes psikologjike të Zotit Meta. Kjo për sa i përket gjendjes së tij deri më tani. Tani për sa i përket veprave për të cilat akuzohet Meta, dhe përfshirjes ambasadës amerikane, unë arrin një deduksion logjik që këto vepra, niveli korrupsioni dhe cënimi i demokracisë, ku çohet deri në krijimin e një ligji për shembull për Samir Manen, që do ta themi edhe më vonë, që i ka kërkuar Metës dhe Kryemadhit, pra niveli i veprave për të cilat akuzohet Meta dhe Kryemadhi është ku e ku më i rëndë se sa niveli korrupsionit dhe cënimit të demokracisë dhe shtetit ligjor për të cilat është akuzuar dhe Berisha. Pra Meta është më rënd nga Berisha. Berisha shkon deri tek favorizimi i dhëndrit, dakor, deri tani të paktën. Kështu që me shumë mundësi Departamenti i Shtetit në javët në vijim, ky është një deduksion im logjik, do të shpall non grata Ilir Metën, Monika Kryemadhin dhe familjen e tyre. Departamenti i Shtetit amerikan. Po. Dhe sigurisht një nga punonjësit e ambasadave do të vëjë me atë fletoren e famshme dhe do të mbajë gjithmonë shënim i ulur në rreshtin e fundit të sallës së gjykatës, se shtuhet dhe çfarë pretendohet në gjyq.